Hoç, para se ta përfundoj, s'kam qarë edhe një pyetje vetë apo. Elhamdulillah jemi të lumtur, të gëzuar, erdhi Ramazani, do të bëjmë ibadete inshallah, po është edhe një mërzi për disa të cilët si vjet se kanë as nënën as babën gjallë. Çfarë duhet të bëjnë këto, një këshill për ata? Allah i mëshiroft të vdekurit tanë. Amin. Dhe një prej dobive të shumta për të vdekurit tanë është që në çdo namaz ti përkujton prindërit, në të cilën tu Rabbana gfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. O Zot, falë mua dhe prindërit e mi. Ti apo ata të cilët nuk i kanë prindërit gjallë, nëse don ta nderosh prindin në varrin e tij dhe ta ndihmosh jetën e varrit të prindërve të tu, falë namazin, starto me këtë vepër. E dyta, lutu për të vazhdimisht. E treta, jep lëmosh. E katërta, thirr në rrugë të Zotit dhe ban mirë, se çdo mirësi e jotja është mirësi edhe të prindërve. Siç tregohet se në ditën e Kiametit, kur do të dalë i vdekur i para madhnisë së Allahut me veprat e tij dhe thot, o Zot, po këto vepra nuk janë të mia, Allahu i Madh i thot, këto vepra nuk janë tuat, këto janë të pasardhësve tu, këto janë të vëllezërve tu, këto janë të fëmijëve tu, të cilët kanë lënë, do të thotë adhurimin, ke lënë namazin, ke lënë sadakan, ke lënë veprat e mira, edhe padyshim se veprat e mira të pasardhësve, të evladëve tonë, ndaj të vdekurve, prindërve, gjyshve tonë, e kanë rezultatin e tyre dhe është një lloj ndihme dhe një lloj privilegji për ta, që Allahu do t'i shpëton ata dhe do t'i shpërblen. E lutem Zotin e Madh edhe një herë që të vdekurit tan Allahu t'i jep xhennetul Firdausin.